Mbyllja e shkollës së parë private, Kolegjit Mehmet Aki Versoj, i njohur si Kolegji i parë turk në Shqipëri, ka shkaktuar shumë polemika. Breza të shumtë janë diplomuar në këtë institucion arsimor që është renditur për 30 vite në tre vendet e para, cilido nga këta nxënës, edhe pse punojnë në vende prestigjioze në të gjithë botën. Kur dikush do ta pyet cila është shkolla jote e mesme, ai do t'i përgjigjet thjesht nuk ekziston, sepse e mbylli kryeministri i Shqipërisë nga që ati i tha presidenti i Turqisë. E në fakt kështu ka ndodhur. E mbani mend kur Erdogan erdhi në janar në parlamentin shqiptar dhe tha fat që të ndryshohet përbërja e kryesisë së komunitetit islam të Shqipërisë, ku dha madje edhe ultimatumin e tij se nuk duhet ta gjente ato kryesi kur të vinte për Bajram. Okej, Edi Rama nuk lëvizi dot. Pasi Shebaati i bëri të ditur se nëse prek komunitetin islamik të Shqipërisë, ke prekur një zonë të minuar. Aty Rama u prish keqes me Erdoganin, histori që pamfleti e ka pasuruar në kohë dhe me holësi, por para pak ditësh kur janë takuar në New York, sultani e ka urdhëruar Edi Ramën që të mbyllë shkollat e Gülenit në Shqipëri brenda 72 orësh, para se të mbyllet Mehmet Akif, që është edhe vendimi më skandaloz dhe më i paligjshëm. Ka ndryshuar pronësia e universitetit më cilësor në vend, ai epoka, ku shumicën e aksioneve e ka marrë një i afërt me sultanin dhe Edi Ramën, i cili nuk është kënaqur dhe ka kërkuar një raprezalje, që vijoi me dy ngjarje dramatike, ekstradimin e gazetarit Emre Olur dhe mbylljen e kolegjit Mehmet Akif Orsoj. Dy vendime traumatike dhe sadiste për të kënaqur egon e Erdoganit. Rama i bëri pikërisht në ditën që Erdogan u përplas me presidentin e SBA, e tha: "Unë jam Erdogan e ai Biden." Kur ushtria amerikane vendosi bazën ushtarake në Aleksandropolos të Greqisë dhe hoqi embargun e armëve për Shqipron. Pra realisht ka ardhur një zhvillim i madh që duke do të bëhet i ditur në javët në vazhdim. E në këtë zhvillim, Edi Rama ka shkuar kundër SBA-s, por më shumë ka shkuar kundër ligjit, logjikës e normalisht thelbit të një kombi që është arsimi. Një shkollë e suksesshme nuk ka se si mbyllet, pasi ka rrugë të tjera. Mund të shtetëzohej të jepë një biznesi tjetër, siç i jep katet e ndërtuara pa leje, por urdhri i Erdoganit ishte i prerë. Mbylle. Punxënësit, doftesat, amzat, maturat, breza dhe historia e një shkolle të shkëlqyer, e tur piktuar se edhe opozita, ajo e Berishës e Metos, zyrtarisht nuk thot asnjë fjalë, pasi ka një vit që financohet nga strukturat e Erdogan në Shqipëri. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.